U zhvillua këtë të njëjtën në Sarandë edicioni i dytë i futbollit të veteranëve shqiptar. Në këtë turne miqësor morën pjesë 3 ekipe, ku bënin pjesë ish lojtarë të Kombëtares Shqiptare, të ekipit të Flamurtarit dhe atij të Butrintit. Sipas kryebashkiakut Adrian Gurma, aktiviteti i cili synon të kthehet në një traditë për qytetin bregdetar të Sarandës, përkon dhe me nisjen e sezonit turistik. Kemi nisur këtë edicion vitin e kaluar me pjesëmarrjen e 3 ekipeve, me ekipin e Flamurtarit, ekipin e Korfuzit edhe të Butrindit të Sarandës. Këtë vit për shkak të situatës jo të qetë të pandemisë, nuk u bë mundur ardhja e miqve nga Korfuzi dhe me iniciativën edhe të legjendës së futbollit shqiptar Vasil Ruci, që është në të njëjtën kohë ideatori dhe organizatori i gjithë këtij aktiviteti. Ne menduam që të kishim pjesëmarrës një ekip nga me përfaqësues nga të gjitha ekipet shqiptare të kryesisht Tiranës, Vlorës, Durrësit edhe të Vllaznisë së Shkodrës. Është bërë një aktivitet shumë i bukur dhe ne shpresojmë që ky aktivitet tashmë të kthehet në traditë dhe Saranda të jetë gjithmonë mikpritja edhe si thua qyteti që do të zhvillojë këtë aktivitet në vim. Kryebashkiaku deklaroi se do të rritet mbështetja edhe për klubin e futbollit të Butrintit. Faktikisht Bashkia Sarandë, duke qenë aksioneri vetëm i ekipit i futboll klub Butrintit, është angazhuar maksimalisht që ecuria e ekipit përgjatë gjithë kampionatit të jetë pozitive. Objektivat që kishim për të kapur një nga dy vendet e para ne i kemi realizuar. Si institucion i bashkisë ne i kemi treguar vullnetin dhe dëshirën për të qenë mbështetës edhe prezent gjithmonë pranë ekipit. Patjetër që kjo mbështetje nuk do të mungojë edhe në vijim. Ekipi do të ketë gjithë suportin, gjithë mbështetjen jo vetëm financiare, por dhe morale. Turi miqësor u fitua nga veteranët e ekipit të Flamurtarit.